Bombardimi amerikan mbi Siri kundër pushtetit të Bashar al-Assad konsiderohet si i drejtë nga studiuesit e çështjeve ndërkombëtare, të cilët thonë se ky konflikt është i stërzgjatur dhe me pasoja të rënda tek popullsia vendase. Enver Bytyçi thotë se amerikanët kanë hezituar për një kohë të gjatë ndërhyjnë, por sulmi i urdhëruar nga Trump sinjalizon largimin e Bashar al-Assad nga qeverisja. Është një sinjal që do të thotë që amerikanët kanë vendosur që ta largojnë nga pushteti presidentin e Sirisë Bashar al-Assad dhe ky është një lajm i mirë për mendimin tim. Bytyçi shton se ky hap nuk ka gjasa të çojë në përshkallëzimin e konfliktit mes fuqive të mëdha, që do të ndiste një luftë të tretë botërore. Nuk shohim ndonjë kërcënim të një konflikti dhe një konfrontimi të fuqive të mëdha për këtë shkak. Për Bytyçin, hapi i dytë duhet të jetë eliminimi i shtetit islamik dhe rikthimi i paqes në Siri. Largimi i Asadit do të ishte hapi i parë. Hapi i dytë do të ishte shumë i suksesshëm më pas, asgjësimi i shtetit islamik dhe përfundimisht vendosja e paqes në Siri. Sipas tij, edhe Turqia është renditur me shëbat, duke treguar kështu se orientimi i presidentit turk tashmë është me Amerikën, çka pritet të ndikojë edhe tek zhvillimi i rajonit të Ballkanit. Presidenti Erdogan ka filluar të ndryshojë kursin e tij politik të aleancave, duke u orientuar qartazi nga Shtetet Bashkuara të Amerikës dhe ky është përsëri një lajm i mirë, jo vetëm për të ardhmën e paqes në lindjen e mesme, jo vetëm për forcimin e aleancës ushtarake atlantike NATO-s, por edhe për zhvillime të mëtejshme në rajonin tonë, në rajonin ballkanik. Sulmi është veprimi i parë drejt për drejt i Shteteve të Bashkuara të Amerikës kundër presidentit të Sirisë.